Mirëmbrëma, miq të Best Channel. Ja ku jemi sërish në Best Sport, si çdo të martë, në orën 20:05 dhe të mërkurën në orën 15:30 ritransmetimi i këtij emisioni. Edhe në këtë mbrëmje, në pjesën e parë të emisionit do të flasim për Elbasanin, Turbinën, por jo vetëm, dhe skuadrat e tjera të qarkut, gjithashtu kategoria superiore, ndërsa në pjesën e dytë të fundit për ndeshjet kryesore të kampionateve të huaja. Kush janë të ftuarit këtë mbrëmje? Le të zbulojmë tani. Zoti Sopot Ersmeliu, specialisti gjykimit por jo vetëm. Mirëmbrëma zoti Ersmeliu. Mirëmbrëma. Shoqë janë në prag gripi nga syt. Është e vërtet apo gaboj? Janë sa momente kur të kap gripi dhe janë disa gjëra që po është e vërtet. Ka më ditë që po jam se mos ke shenja koronavirusi. Ta vëm dorën pak në ballë, vendosja dash. Ndërkohë vjen në këtë emision pas një pauze të gjatë. Kush mund t'jetë ai? Dasha Mirqemali, operator i televizionit shqiptar, por dhe një bashkëpunëtor i ngushtë i televizionit Best Channel, sidomos emisionit sportiv Best Sport. Mirëmbrëma, Dash. Mirëmbrëma, Alban. Jam shumë i gëzuar domethënë që më ke ftuar në këtë panel bela modet pak të personave që ndodhen dhe unë për fatin e mirë që kam dy sallat të fuqishme. Ato të tjerat nuk janë brillant, ë? Vetëm e shpreh me kënaqësi. E shpreh me kënaqësi sepse kam përballë dy një specialist të zotë të kësaj fushësh. Do ta kesh vështirë të flasësh sot. Gjatë. Absolutisht jo, biseda do jetë shumë miqësore për punë sportive. Ndërkohë, Dash Jemali si gjithmonë i veshur me kostumin e tij sportiv. Disa kona tradhtoi, mbante veshur kostumin e Partizanit. Nuk e di se çfarë ndodhi me atë kostum. Atëherë për kostumin, që është histori e gjatë, do të rikthehemi pas pak. Ndërkohë, ka edhe diçka tjetër me Dash Jemalin. Disa javë më parë ai ka rrezikuar jetën teksa filmonte ndeshjen e Turbinës. Kemi shumë gjëra për diskutuar në këtë mbrëmje. Ndërkohë, prezantoj të ftuarin e tretë. Një ftuar shumë i rëndësishëm, nuk e di pse është ulur në vendin e tretë, ndërkohë që unë i thua ulur në vendin e dytë, ai meritonte edhe të parin, sepse vjen nga Italia, por që me zemër është gjithmonë Elbasan, e sidomos tek skuadra, na ndjek vazhdimisht në emisionin tonë të përjafshëm nëpërmjet rrjetit social Facebook, sepse siç e dini tashmë, Best Sport transmetohet edhe në rrjetin social Facebook aty të Best Channel-it. Ai është zoti Sefer Kikia, radiokronist sportiv. Mirëmbrëma, zoti Kikia. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej. Ju falenderoj për ftesën. Vërtet është kënaqësi tek ndodhem këtu mes jush. Dhe ju falenderoj edhe një herë përsëris këtë fjalë që më keni kujtuar edhe pse jam i larguar gati 10 vjet nga Elbasani. Ndërsa unë të falenderoj shumë që gjete kohën që të ishe pjesë e emisionit të sport. Pavarësisht angazhimeve të shumta që ke patur për gjatë tyre ditëve. Është një me u ndodhen për pak ditësh këtu në Elbasan. Ndërkohë do të kthehesh sërish në Firenze. Në, unë jetoj në Bologna. Në Bologna. Në Ravenna atë. Mm-hmm. Bolognës do kthehem. Nesër më ramon nisem nga Elbasani dhe me kismet të mërkurën dhe jemë të... Merë masken për para se të njësesh... Kam gjetoja tre maska, sepse unë uthtoj bashkë me djemët, i kam gjetja tre maska, i kam gati, dhe shpresoj që gjithë ka të kaloj mirë. Shpresojmë që asë një shqiptar të mos e prek kjo smundje e lahtarshme, si që është koronavirusi, ndërko, keqardje për gjithë miqtan të Italisë. Do të anisim me javën e 17 grupi B, është kategoria e parë, Iliria Fushkrujes Elbasani, 0-1. Befasojnë Verde Blut, duke marrë një fitore të rëndësishme në fushën e kundërshtarit për mbijetesë. Zoti Ersmeliu. E para ajo ndjej një gëzim për rezultatin. Dhe të desha ta ilustrojmë me disa gjëra që ka lidhje me bisedën që kemi bërë dhe para disa javësh. Mm-hmm. Dhe qofse është, do të thonë, si rezultat i kritikave që kemi bërë ne për të aktivizuar djemët Elbasanës. Po dhe që mu sjetë kjo, të që thesh dëshira e trenerit për të fut djemë të Elbasanës në këtë neshje, kjo si fakt më gëzon jashtë mase. Nere pastaj rezultatin dhe lojën. Djemët ka bërë një gjëra, e para, djemë të Elbasanës, që ka lutur në këtë neshje, ka qenë të shumët. Në hera parë, në këto javës e fundit, që treneri aktivizon ato djemë që ku përmenda, që kanë vlerë, dhe janë i qenëherë më mirë se ato djemë që kanë ardhur si mercenarë në Elbasan. Dhe rezultati, një. Pra rezultati ka ardhur për shkak të ndryshimit të formacionit? Jo, unë, e di pse, se këto është me zemër, këto duhet Elbasanit, nuk e do mercenari Elbasanit. E mercenari lënë për të bëjë një trampolinë
për të marrë emrin e pasardhë për ti. Mm-hmm. Pra, nëse këto ndryshime do të kishin ndodhur më herët. U them që nuk do ishte situata do të ishte më ndryshe. Sepse të lutem këto, jo se kanë bërë gjë të madhe atje. Mm. Pandjekur i bi, po këto kanë luftu fort për fanedhën e Elbasanit. Dhe ti them dhe një diçka tjetër? Po. Që këto janë heroj për një gjë tjetër, për një fakt që do ta them. Këto janë nisur në orën 11. Është turp që një skuadër në Shqipëri, e ka turi Spartë, niset edhe të arrirë stadion, në stadion, në orën e nesër që ka caktuar federata. Se ndesha në orën 2, 12 do të isha atje. Ato nisën në orën 11, pa ushqim. Janë ushqyer në shtëpinë e tyre. Mhm. Dhe kanë rritë vetëm fush. Pra është edhe një sukses tjetër dhe një sakrificë tjetër këtyre djemve. Janë për telefon falendëruar 2-3 herë. E vërtet. Për rezultatin, për gjitha këto. Megjithatë ata dhanë shpirtin dhe shënuan dhe mbrojtën me gjak atë rezultat. Deri në fund edhe presioni i madh se unë e di se është fushkuja, kam qenë mbi 10 herë vëzhgues atje. Madje diskutuam. Atje është një bëhet një reaksion i çuditshëm. Atë gjë është zakonisht e vështirë të marrësh. Po. Është shumë vështirë, është vënë pozitë edhe kryetari i ndeshjes. Edhe ai ka pas, më thonë, ndoshta... Madje është dhe akuzuar në disa momente. Jo, ai s'është akuzuar se s'ka bërë gjë për Elbasanin, por ai, domethënë, është akuzuar se ato kanë dashur më tepër se ç'duhet. Mm-hmm. Më të jajtë bëte një sakrificës të jytë në hakë djemën tonë. A e s'ka rita bëjë këtë, për ju se në ka një mune, absolutisht jo. Pra ka qenë korrekt në gjykimin e ti? Jo korrekt, jo shumë korrekt, jo, i ka arë për shtatë atyre, mm-hmm. Por jo me gjëra shumë pa qena, sa të ka rëku pa qenat. Po të ishin në dhënë, sigur të pishin i përkindit të tepërt, për të dalën, do këshin një mua, për shkurin. Po s'ka qenë absolutisht gjë, për mësi për nëndimet atyre. Sepse, është duhet ekip Shqipëri, në fushën e vetë kërkon më shumë të arbitrës se sa ç'duhet. Çdo qoftë ai, jo vetëm Iliria, aty është një ambient i frikshëm. Dhe unë u habita dhe edhe gëzova shumë që në këtë djep e kanë marrë rezultatin, se të marrë rezultatin fërshkruve shumë e vështirë. Më janë shënu fillim dhe janë këtu mbrojtje, nëse ka gjithë mënyrë, dhe kjo është një sukses edhe në çunave që kanë luajtur, po sigurisht edhe trajneri për taktikën që ka përdorur. Pra, përse për këtë rezultatin dhe asaj loje që kanë zhvilluar djep, ditë e diel, unë them, domethënë jam i kënaqur dhe them fjalë më të mira. Por nuk e një dorë nga problematikët i ka ekipi që ka drejtusit e djetës. Pra, kritikët që i ka bërë në çdo emision, e zisojnë një farë mënyre. Por jam i lumtur për atë që i kanë hyrë djemë tanë dhe kanë dhënë rezultatin dhe atë që në duhet t'japin. Dhe në qofë se aty e kryohet mundësia, ato dhe jenë më krenarë për skuadrë, dhe jenë më të husë për fitorë, do japin shpirtin për fanellën dhe për gjitha këto. Mm-hmm. Nështë që duhet ne. Kur ne pasmi 6-7 djemë që luen e Elbasani. Pse u dashë që dikën nga qytetet e tjera një kohë që ne kemi djemë ta? Dhe pështem, ka, është Shalka, është Bajrami, janë futbolista që s'pikasin dhe unë them që në majtë që kam pa unë ka një tarme, ka një vlerë. Më sikurat më si këtyre pse duhet vinë tullit ato, djemë të kujtarët bashkive, apo djemë të atyre bostave që janë nga Tirana. Pse është për kjo? Ja, e gjithë i mundësin të treneri. Apo stafi, nuk e di. Ndoshta ka ndikuar kritika jonë, a ka ndosht dëshirë, ka pas dëshirë ato të nuk e di. Pak që ato e bani me përtiu, si ka një gjë e madhe. E kuptua. Jo, nëse mund të ndërhyja, dëgjova me vëmendje. Zotë Nërsmelio, respekte maksimale për të, njëri i afërm i futbol dhe Elbasanos, ka që ka gjvite, ka dhe në kontribut shmuar, ka deru djesën edhe në fushën e lojës në rolin e gjukusit, e njef shumë mirë situatën të Elbasani, e dëgjova me vëmendje. Dhe për atë që thotë që futbolistët Elbasanas, pra Elbasani pas ka brumë, mm-hmm. për të aktivizuar, për të shpëtuar Elbasanin që të mos fundoset më tej edhe për të ngritur më lartë, me betë qefi që Elbasani. Atëherë ku qalon Elbasani i cili ka disa vite rrjeshtë që përpëllitet në ato ujra që nuk po e ngren do të lartë të dalin në Super League? Ku është problemi këtu tani? Sepse në këto momente ne diskutojmë që Elbasani ka fituar në fushkruj, por vendi i fundit është akoma vakant për Elbasanin, apo jo? Sigurisht. Ashtë aty, ku është? Dhe, javën që vjen më duket Elbasani ka një ndeshje direkte me Shënkollën që edhe në fund. Me i tjetër kundërshtar për mbijetesë. Kjo nuk është shpëtimtare për Elbasanin. Elbasani përpëlitet që pra të qëndrojë në kategorinë e parë. Atëherë ku janë problemet dhe çfarë duhet bëjë Elbasani për të ngjitur lart? Ktu është gjithë. Nuk thash atë që Elbasani me të fitojë marrë gjëra. Ta kuptova shumë. Unë lidha me diçka tjetër që ne fitshim,
pse nuk aktivizohet djemë Elbasanës. Pikërisht, pra. Kjo ndodhi që është aktivizuar dhe morë rezultat. Dhe janë kërë një rezultat. Ato duhet Elbasanë, nuk e duhet mercenarët. Kjo është ideja ime. Kjo është... Tani, problematikat e Elbasani, ne kemi thënë një pasere. Janë të shumëta. Dhe nuk është vetëm thjesht kjo që unë fola. Kjo është thjesht për t'i dhanë, për t'i ilustru me neshen problemi. Problemi është shumë i thellë. Ato djemë nuk paguhen. Unë e thashtë që në fillim, nuk ka mundësi, ti ki ekip, ka duris parë, mas parë neshjes, unë ti ki ditë neshjes. Kjo më të nolë, nisën herë, ha një drejka po i diçka që ashtu, dhe ju fushën lojës. Po ti ishës nga qyteti jotë. Më parë si se kruja më tjeti ori, ori gjusë. Se, e se pak rënsi ka. Pak rënsi ka. Ashtë e pa e imaginushme, që të ushesh, ti thua të futbolisë, ushesh një shpiju, edhe të ikim të lujmë. Kjo është, pa, kjo është i keqje madhe. Pa, pa, është fundi. Këte, pse thash, ndoshta se thoja, e thash sepse. Problematika e të më dhoja, e më thellë, nuk ka lek. Nuk ka kuçi ti pra, diskutohet dhe pjesa nuk, nuk ka problemi thjesht problemi të rrogave. Jo më por, jo më rroga. Nuk marrin nuk marrin lek as për ushqim. Po po, nuk diskutohet, është logjike. Pra kjo është e keqja madhe. Pastaj tjerat janë ana financiare është kryesore, sepse gjithmonë futboll flitet që atje ku ka lek ka futboll dhe atje ku ka futboll do të thotë që ka lek. Kjo ka momente që se futbolli është një surprizë, kjo është probleme të tjera, mund të luash shumë mirë, s'bën rezultat, nuk merr rezultat, janë gjëra të tjera që ndodhin futboll. Po gjithsesi, vazhdimësia vjen si rezultat e 21 që bën. Patjetër, patjetër. Ne kemi ekip pas së gjithë. Ne kemi ne mblidhemi mblidhemi kështu, domethënë para kampionatit në mënyrë pa vlerë, pa se ku do hyjmë, ku do dalim, ç'do marrim, ç'do fitojmë absolutisht jo. Rast para nuk kemi ato që drejtojnë skuadrën, anglezët. Drejtues, domethënë që ti japi toni kësaj se kjo do drejtues do staf. Problemi është stafi. Për çdo ekip që ka strategji për të përfituar për diçka, për kupë UEFA apo diçka tjetër, krijon një staf fillimisht. Stafi është vendimtar. Dakor, fillimisht faza preditore, ja gjithë gjëra. Fillimisht gjen ata ana financiare. Pra, janë një serë etapash se cilat duhet të lira pas tjetër. Nëse gjen ana financiare krijon staf. Po gjitha nuk po i përmend si element. Është pjesa e menaxhimit. Strategjia, nuk ke shtatur apo në çfarë nuk. Strategjia menaxhon siç duhet. Ose vërtet, strategjia hyn gjitha pastaj. Sigurisht. Kur themi strategji do të thotë ana financiare. Njerëzit që i shërbej sa punë. Qytetëri të mjeku. Po, po. Mjeku është element. Përgatitje atletike gjithë në radhë. E gjitha të tjera të tjera. Pasa preditore në mënyrë korrekte. Futbollistët që duan që i shërbej këtij kampionati. Nëse ai ka rrit parë, nëse ai është superior, e gjitha gjë. Pra, gjitha këto nuk kanë fjalë goje. Do të bashto ekipet që kanë rezultate, për shkak të Korça, ka qenë më keq se ne para shumë vitesh. Kur arbitroi on. Alli që momenti kur ajo bëri strategji, gjetën anën financiare. I gjetën gjitha gjërat. Koça Erci eti janë këtu ku është sot. Ashtu siç kanë qenë ekipet tjera, ka qenë Firi që pra. Kishte Partizani etj. Nuk është asgjë vështirë thjesht duhet dëshira e nuk arrim te kjo. Yes. Nuk arrim te kjo. Për të bërë disa hapa të ura, do datë fjalën e jote, më të ura do notojmë. E kuptoj, po e kuptoj. Jo, dhe kjo është këtë, dëgjoj, unë e thashë sepse këtë histori unë di shumë mirë që nga viti që un kam qenë këtu, kjo histori bëhet gjithmonë. U fut në të parën, doli nga të parën dhe ranë dytët, pra, që ka qenë? Një ka pas një periud, një periud se zutë e pohojmë, ne kemi fondu për drejtë usit janë sot, për zutë me hojmë atë që ka bërë Berin Lazi për Elbasani. Sapo do e ta thoja, fillë pas 2006, kur Elbasani ka dalë kampion dhe filloj aji problemi që ka pasu Berin Lazi, atëre filloj rëgullisja Elbasanit. Por, Berin Lazi ka meritin e ti, sepse i vetmi njeri në Elbasan, që e ngriti Elbasanit lartë, ka sjella ajken e futbolistëve shqiptarë në Elbasan. Ka mbush stadiumi me 14,000-13,000 njerëz të cilët, kur mbaron të ndeshja nga stadiumi, dhe të Gzaranika, mbush të bulevart i plot. Sot, çështja është se çfarë ndos sot me Elbasanin. Po pra, dhe jo dje. Kjo, atë zot Dashemali. Atë Elbanin është kam mërzitesh nëse të thras dash, sepse ti e ke dashamir. Gati kaq vite që merr me sport, e din edhe këta kolegët tu. Problemi Elbasanit. Nëse ka njëri me shpirt, me zemë human, si Erbel Lazë që ndjen, këtë disfat që ka ekipi, që ka disfat ekipi sot, nuk ashtu, unë atë, si do të këtë ndisët, unë atë kam mikun tim, të hershëm, edhe, jo, jo, mirë, mirë, kuptoj, kuptoj, nuk e bëjë për atë, nuk bëjë fjallë për atë, unë e kuptoj, problemi është që, problemi këtu ku jemi dhe, situatat të shkriju e ti, si mund të jemi ne, apo të jemi do të ne, që jemi mirë atyre tjere, se do në shajnë gjithë që në njërë. Pa, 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 jo, jo, është mërte. Ashtë migu mirë. Problemi është që aji ka të shika ranë në një... Oke, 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 që kumëtër. Nuk mund dani do të... Dije që që... Mu vje ekipër një qëka tjetër.
nuk pasa institucione këtu të të animojnë. Për këtë po. Nuk mund të hyn institucionet pra as kosa nuk mbaron procesi gjyqësor. Jo s'ka si rrugë. As si rrugë as mënyrë të ndryshme. Jo, nuk është ajo. Nuk është ajo problemi, nuk është. Regjistruar që kërë, regjistruar që kërë. Janë anglezët, po jo. Jo, ne kam ide, prandaj po donator afrohen privat. Sepse do të thotë se ka dashur mirë. Ka qytetet vogla me ta bashki me bashkitë vogla dhe edhe me krijoj. Por ne jemi çon te ju. Momentin se në bashkia është shitë. Janëtorit të tuaj këto. Jo, nuk histori, kjo është një fakt, kjo është një fakt. Ekipi, shkon që kërë dhe ekipi turbinës, shkon që kërë dhe pyrë. Zotri, ekipi turbinës, shkon që kërë. Dhe mëso, kush është pronari? Më gjom e kujdes, ekipi turbinës paguan dhe presidenti tyre, që ka halët e veta, presidenti tyre që sindat ekipit, me telefon, me shpirt, me zemë, me lek. Do shta këtu mungon dhe aji ligi privatizimit sportit. Do shta kjo do ishte... Nese, ato... Kjo do i vite ka pak gjithë. Jo, ako mos ka vite ti pritet që do... Pritet shumë shpet. Kjo është mesa do mos doshme. Nese arrijet kjo, nese mbërë, kjo këtu në... Ne flasim për mënyrat që mund gjinën për këte. E kuptoj. Nuk flasim ligjërisht, ligjërisht mund këtë drejtë Albani, ligjërisht. Dakor. E marim si ide. Kurso, nga eksperienca dhe takimet që unë bëj, unë ikin çdo javë të këtë kategori dhe shof interesimin e kryetarëve të bashkisë dhe personave të tjerë që kanë dyshim për sportin, që drejtojnë nëpër të qytetit. Kjo që ndron, kjo profesues, do të jetë kjo që ndron. Dhe unë nuk mund. Nuk e bëj dot këtë idenë atë që thotë Albani që është mbyllja e këtij. Po këtu unë ti fol njerëz. Edhe njerëzit e justifikim, njerëzit duhet të dinë, nuk është. Njerëzit duhet të dinë që Elbasani është ku është. Dhe duhet Elbasani të eci. Dgjoj, edhe unë këtë histori e kam dëgjuar vetë ka 2-3 vjet, edhe mund duket pak si e koklavidor dhe nuk po arrit. Pra shkosa në Shqipëri e dim se si funksionon procesi gjyqësor. Nuk po arrit kuptoj sepse dikur është folur edhe për biznesmenin. Kot gjata. Dhe gjat pacolli që mund ta merrte Elbasanin. Nëse ka fjalë emra ka sa duash jo, në qarkullim për çështjen këtu. Dëshira duke, e vet personave. Me kuptoj tani, e kisha fjalën këtu, duke dëgjuar një emër të njohur, një biznesmen të njohur, aq më tepër një kosovar, shqiptar i Kosovës, krijova një ide që ose ver kush është i çdo Elbasani ta marrë. Ky bëk më vjen keq. Un po them kështu në mënyrë. Por nuk duk do drejtuesi të vetë. Do të jam një argument tjetër? Një argument tjetër. E kur ishte e Peqini në kategorinë e parë, boshin e skuadrës i pulsoshin. Një sektor gjelbërimi dy veta, në një sektor tjetër. E kam shpreh çdo herë, kthe pa partia, nuk e pa të bëjë këtë. Po, nuk jam për këtë. Ja, nuk është paralisht. Ja, sa uzina ke këtu? Ja, nuk jam për këtë. Sa uzina ke? Jam totalisht. Se dalësh barrën me lazës vetë. Jam totalisht kundër aksit. Jo, ke gabim. Nuk është shërbim. Jo, do na çonte tek ajo që sikur luni përpara 5 orë ti punon ke fabrika 12, ky punon këtu, ky punon. Jo, keqen e sa kohë. Unë më bëj mirë atko. E kam fjalën. Keqen e sa kohë për këtë pjesë. Jo, mos u mbasim kohë. Për këtë pjesë i mirë, ta duhet ta bëj. Për këtë pjesë. Ju pritet të shpjegoj. Profesionist. Pritet të shpjegoj. Pritet të shpjegoj. Jepi rrogën. Pritet të shpjegoj. Unë me kontratë, me kontratë në spital. Nuk ke pse ti ta futesh. Tani minutë, një minutë. Jo, më jep kam këtë babet. Nuk jam për rrogën e shtetit. Pritet si jo sekond. Je profesionist apo? Jo, profesionist. Merr atë kontratë që të ka dhënë. Shumë pita them këtë, pita them. Tani lutem se shkojmë debatin. Jo, nuk kemi asnjë problem. Nuk kemi. Jo, ta shpreh, nuk ka problem, ta shpreh. Ja, do të mos dëgjoj për të. Ta shpreh. Ta di të opinioni. Jo, ta shpreh edhe kundër. Për këtë pjesë. Keqen asaj kohe. Për këtë pjesë. Pse? Kam qenë, sigurisht kam filluar arbitrimin që 74, ëh? Nuk po them për pjesën tjetër, tri para tri apo çfarë si ka. Dhe di, kam qenë brezit gjithë shumë gjërave. Atëherë, natkoh, futbollisti ishte më tepër i çtamul respektuar. Jo, po të bëjë shumë i respektuar. Por unë e di kur ditë për vete, unë personalisht nuk e di shumë me rrogën. Rroga duhet sepse ka njerëz që janë familjarë atje etj. Kryesorja. Vetëm me ushqimin. Tre vakt tash është. Me dhani futbollistit i drekë dhe i darkë nuk besoj se ta ketë problem bashkia. Ta hajt paktën sepse ai harxhon energji. Pra, mos ke problem, mos ke mositi që i ekip. Nuk është fare problem. Ta ushqesh. Nuk e besoj këtë pjesë. Ta ushqesh. Jo problemosh, jo. Ta ushqesh sepse ato e meritojnë. Pastaj për rrogat. Pra, nuk krahasohet kjo pjesë. Atëherë futbollistët ushqeshin aq mirë sa nuk bëva ki. Shumë më mirë se sa sot. Kto nuk jep mos i japin një. Jam kundërshtim, por do të thoja që sot futbollisti është profesionist vëlla. Ka një kontratë dhe në atë kontratë është shkruar që do marrë 2 milion, 5 milion muaj. Kjo është një atë. Po se funksionon këtu pra, nuk funksionon. Nuk është punëtor i bashkisë. Nuk funksionon. Nuk mund ta çosh ti atë punëtor ke gjelbrimi ky.
Elbasani, supozojmë, në ekip ka 22 lojtarë për 24, vinë nga Tirana, vinë nga Gramsha, në ekipë. Kudo të çosh ti? Kudo të çosh ti? Kush do përgjigjet për kush do ja bëro? Ta gjej, ajo funksionon jo. Mos harroni që ky emision mundsohet nga Panorama Resort. Festa tek Panorama Resort mbeten të paharrueshme. Në 7 dhe 8 mars organizon muzik live. Do të këndojnë live për kënaqësinë tuaj këngëtarët Eleonora dhe Nuredini. Faleminderit Panorama Resort. Se madhe dhe kështu se i vina ta djem. Edhe nga Tirana që vine, nga shu. Unë më shtes profesor Sopotin lidhje me cunat tonë këtu. Se aty në ekip mund t'ket edhe djem që kanë dy sezone këtu. Edhe aty nuk i edhe djesha post. Po pra kjo është që për të diskutuar. Far. Për këtore të flasim dhe të flasim. Edhe ajo... Më fal. Më fal. Që dhe kam pagu taksën mujore, 20.000 lekë, që stërvitëshin me ekipin e Elbasanit, ikshin në për transferta me lekët e tyre, e sot praktisën rrugë, gjunaf. Po t'i shohë e pare, e dyta. Une falenderoj pa mas Qim dhe Shënakun, që me ato forcët që ka, me ato mundësi që ka, që i stërvitë ata djem, me ato kushte. E po deri tani po do të kemi gulikam gjithfusi të tepër pasave. Gulikam, mi minut, çimin e kemi shok, po do e mik, po do gulikam gjithfusi të tepër pasave, siç ka fut dje. Patjetër. Ose të largohet nga skuadra. Do qoftë ai, qoftë ai bën këtë, ai atëre pjesë e punës. Gjë këtu. Tashmë jemi në kuadrin e 13 pikëve, duke afruar kështu me shënkollën e vendit 9 apo turbinën e vendit 8. Zotëri Smelio. Tani unë them që në përsëri jemi në ato ujra që është vështirë që të dalim. Pra, edhe pse morëmi tre pikë, i cili na dha mundësinë për të reaguar, por përsëri jemi në ato ujra që puna do të jetë shumë e madhe që ne të arrijmë edhe këtë vit të kalojmë atë të keqin që kemi 2-3 vite që e kalojmë me zor. Pra, është një smundje e cila do një mjekim, do të thonë të fortë. Që do të thotë, ne do të rrish në shafunit. Ja ose vjen. Dhe si rezultat i kësaj, më thënë, ne kemi mundësi që të përballit ta kemi me ekipin që kemi, në më thënë, rival. Dhe, ambjetes, pasaj, fillon, mas dy javësh, fillon ndeshjet të, më thënë, të gjashtja. Pra, ne imi pasaj gjasht ekipet që cilat në luftojnë për mësërëra në kategoria. Pra, gara bëtë edhe më e fortë. Bëtë edhe më e fortë, sepse ke edhe ekipet tjera. Shtohet mosikleti dhe më shumë. Rivaliteti. Pra, në momentet që jemi në kushtet e tepër të cikletshme. Se si, mund të vinë gjëra dhe pasaj, është të një momentet të gjë. Por vështësia ekziston. Por pa mosia, u them që nuk është. Është pa mundur. Çdo gjë është e mundur që se luftohet dhe punohet për të realizuar atë të dhim. Pra, Shënkolli Elbasani, një tjetër kundërshtar për mbi atë që duhet në poshtër. Zoti Qemali.